O ju njerëz, vërtet, ne ju krijuam ju prej një mashkulli dhe një femre. Ju bëm popuj e fise që të njiheni ndërmjet njëri tjetrit. E s'ka dyshim se te Allahu, më i ndershmi ndër ju është ai që më tepër është ruajtur nga të këqijat. E Allahu është i dijshëm dhe hollësisht i njohur për çdo gjë. Dhe përgatituni me furnizim për rrugë. E furnizimi më i mirë është devotshmëria. E ju të zotët e mendjes, keni mbrojtjen time.